Është një aksion antishqiptar. Është një investim politik kundër Bashkimit Evropian. Berisha ka hesabe personale, jo vetëm me institucionet shqiptare, por ka hesabe me Perëndimin, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Britaninë, por edhe me Bashkimin Evropian. Kërkon të dëshmoj politikën e forcës, gjë që është jo produktive, bile është kundër produktive, dhe është në kundërshtim edhe me traditën shqiptare. Pra, në momentin kur ne kemi një eveniment jashtëzakonshëm, kur Bashkimi Evropian zbret në Tiranë dhe bëhet takimi i këtij unioni me Ballkanin Perëndimor, do të thotë që Tirana kthehet në një qendër të politikës evropiane. Dhe të dalësh dhe të protestosh atë ditë është një investim që e cënon marrëdhënien e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Berisha dhe partia që e ndjek nga mbrapa e ka pasion dhunën, është anti-institucional dhe në këtë rast është dhe një kontribut kundër integrimit evropian të Shqipërisë. Është një akt i turpshëm që duhet përbuzur nga të gjithë. Ma vjen keq që ka akoma në Partinë Demokratike që besojnë tek Sali Berisha. Çifti Berisha Meta në fakt është një ftesë për të kthyer mbrapa. Nuk është një ftesë për ndryshim. Ata nuk janë një alternativë re, janë ish pushteti. Ish pushteti që kërkon sërish revansh